25 kilometra nga Tirana, me një mik që ka ardhur nga Zelanda e Re. Kam shumë dëshirë që t'ju tregoj me kamerën time për këtë shëtitje tonë këtu në Plumas. Do të shkojmë për të vizituar shpellën e Zez, pastaj grykën e Skuranës dhe ujrat e Erzenit. Very sweet. Very sweet fruit. You know this sweet? No. What's it called? Man. Man? Man. Manna. You know manna? Manna from heaven? Yeah. Okay. And it's man. Mm. And by this tree is the worm. It makes the silk. Ah. And here we are in the village of the silk in Albania. Hello, I'm Chaz. I come from New Zealand, and this is my second trip to Albania. It's a long journey to come from New Zealand. I've flown for 30 hours to get from Auckland to Paris, and then I've made my way to Albania. Delicious. You haven't this tree in New Zealand? No. No, I don't think so. But maybe you can cultivate this tree in New Zealand. Yes. This is beautiful country, your country. You are there, the olive tree also, yeah? We have olive trees. Yeah, if there are olive trees, you can have also this tree there. Ah. So you use this fruit for silk, but is it useful for some other thing? Ne përdorim këtë jo vetëm për të ushqyer krimat e mundafshit, por edhe për të bërë një rakit mrekullueshme. Dhe jo vetëm rakit, por edhe për ta përdorur si frut në tavolinë. I love the fruit of these trees. These are figs. We do have fig trees in New Zealand, not so common, but when I was traveling in Turkey, I ate figs every day. They're just beautiful. We also have olive trees in New Zealand, not so many as here in Albania, and not so old as the Albanian olive trees like these. They are all younger trees, but we do have a little bit of olive industry in New Zealand for oil and also olives for eating. I'm listening to the cicada. We have these insects in New Zealand too. It's very beautiful when you're walking out in nature to hear the sound of the cicada. And it always reminds me of summertime. Në anglisht është cicada, në italisht është cicala, dhe në shqip është gjinkava. So English is cicada, in French, in Italian is cicala, and in Albanian is gjinkava. It's the same word, but it's also the same pleasure to hear the song of cicala. Shumë bukur, edhe kemi të njëjtën fjalë në gjuhë të ndryshme, o kemi edhe të njëjtën kënaqësi të dëgjojmë këngën e gjinkavës në këto pyje të bukura. Me ullinjë, edhe të qarkë Tiranës. Këto janë gurë mulliri. Kjo është gurë mulliri i mbaruar, kurse kjo tjetëri akoma i pafilluar. Është në proces kjo tjetëri. Është dhe një gurë tjetër atje. Janë gurë mulliri që dikur përgatiteshin këtu. Me gurë të nxjerë nga mali, nga gëlqërorët e këti mali. Këtu. Pastaj, qoheshin atje poshtë, sepse këto tubat që janë këtu, kanalizonin ujin, që shkonde dhe rrotullonte këto gurë mulliri tek mulliri poshtë. Sot nuk janë më në përdorim, sepse këtu nuk kemi më një mulli me ujë. Nuk bluajnë më këtu, sepse kanë Tiranë në afër, kanë energji elektrike, kanë mundësi të tjera.
Si të qujnë zotin tate? Mereme. Mereme. Sa vjetë që e mereme? 17. Qofë shnosh. Ti ki moshatar afer afer. Jamë se e maj rritë. 67 e mën? E? 3 vjetë janë shumë, a? Shumë një mëse. Hajtë qofë shnosh. The lady is the same age of us. I think life is still very hard for some people here in Albania, Ilia. This fern reminds me very much of New Zealand. In the native forests in New Zealand, we have a lot of ferns like this in the rainforest. And often underneath the leaf, it is a silver color, green on top and silver underneath. And this one is a symbol of your country? Yes, all our sporting teams will have a silver fern on their uniform, and it's an emblem of New Zealand. This is the same we have in New Zealand. We call it sage. It's a herb. We use it a lot in cooking. Usually ours is a broadleaf sage, not so narrow leaf on it, but I see it a lot in Albania and is also very common in New Zealand too. We use it a lot. Beautiful smell. What is this wildflower? This one is chicore flower. Kjo është lulja e chicores. Kjo është në të gjithë zonën bregdetare të Shqipërisë. Kjo është një lule që për herë të parë shkruhet në komentarët e Jul Qezarit. Jul Qezari thotë se kur erdhi atëherë në këto anë të detit jon, ata ngelën pa ushqim. Sepse ishte kohë e keqe, erdhën në fund dhjetorit, ishte fillimi i janarit, ishin bllokuar në lumin e semanit, e s'kishin ushqime. Edhe thotë se vendasit na mësuan që të hamë një bukë të përzier me një bim, që e quhen kare. 210 kishte që e kërkonin akademitë ndryshme të botës se çfarë ishte kjo bim që kishte ushqyer ushtrinë e Qezarit. Ai thoshte përgatisni lokalet një bukë, vendasit një bukë me miell, me kare edhe me qumësh. Mbas 200 vjetësh e gjetëm se kjo kare quhet kare akoma në baldusht të Tiranës dhe në të gjitha fshatrat e Tiranës, kjo këtu quhet kare. Atëherë, me këtë lule kemi dy fjalë nga dy gjuhë të ndryshme me të njëjtin kuptim. Qika, vajzere, dhe kore, virgjëresh, në greqisht e vjetër dhe në shqip. Qik kore, kjo është ajo bim që ushqeu ushtrinë e Qezarit. Dhe vendasit sot e tregojnë se si e përgatisin atë buk që ata i këshilluan që të hante dhe Qezarit. Këtë bim e mbledhin nga muaj maj, e thajnë, gjethet i përdorin për njerëzit, kurse kërcellin e kësaj bime, e nderin në përgardhe dhe japin në dimër për ta ushqyer baktin. Pastaj të tharë, të bim të tharë, e përdorin në dimër duke e përzier me miell dhe me qumësh. Qik kore? Kare. Këtu në Tiranë, kare 2000 vjetë më përpara. Ashtë po bëhen 2100 vjetë më përpara, nga koha kur erdhi Qezari. Kjo fjalë ka mbjetuar, ndoshta si kjo fjalë dhe shumë fjalë të tjera të gjuhës Shqipe. Dhe thonë pastaj që Shqipja nuk është e dëshmuar. Si të quajnë? Më të Zaduqi. Sa vjeç je? 71. Që kemë re bashkë më shatarë. Edhe me këtë mikun që nga ka arë nga Zelandere. Tu punu këtu? Po, me bakti. Me bakti, ja. Ka dalë, ka dalë. Jo se mundo me shumë të ashtim, të të mosh, apo ja? Dhe jene a kemi punu, ka në partijës, dyrin fund. Të ashtim duhet t'i nërmaj mi qik djemë tanë, fmi tanë. A këthej njerëzit në plumas? Ja. Ikin, a këthej në shkot? Ikin,
familje, kanë niks, asë një s'ka alertë. Asë një? Do këthejnë, do këthejnë, se s'kanë kush kanë, do veni mirë. Veni bu? Apo është i bugur për ne që vim këtu me pa shpërë? Jo, në sa si fshat i bugur është. Fshat i bugur, pa ne dhe si prefaqje si manë më dotë. Ashtu, ha. Qofsh mirë atë, shumë falimeri. Qofsh falimeri. Kjo lezet, kur udhëto këtu e tako njerës, tako më për pari i zonjë atë, të ashtu i tako aty, avash, avash, këndek ke shpërë. Mirë pafshin. Pafshin. Qes? It's beautiful here. Yes. Nature, just in its raw form, not changed. The sound of the river, the sound of birds and insects is just beautiful. It's what I love about Albania, also what I love about Zilande Rej. Edhe pak i dhe mbrim në shpel, edhe pak fare, është shumë bukur. Is this the cave of Pelumbus? Yeah. The name is the Black Cave. The Black Cave? Yeah. Ju më pyetët për historinë e kësaj shpellë. Kjo shpellë ka një histori geologjike shumë të lashtë, që ka të bëjë me tokë formimin të kësaj zone këtu, po ka dhe një histori tjetër që është më e shkurtër, një histori e futjes së kësaj shpellë në itinerare turistik. Nga ana geologjike, këtu jemi aty ku gëlqërorët kanë dalë nga deti. Ne do të futemi këtu, në këtë shpellë, e do të shkojmë për 200 e ca metra deri në fundin e saj. Është një shpellë plot me stalaktite dhe stalagmite. Historia tjetër e futjes së saj në fushën e turizmit është ere. Ere do të thonë që kur unë isha fëmijë, mësuesët e edukimit fizik na binin deri këtu. Edhe atëherë tek ne ishte gjithmonë legjenda që në shpella të tilla rrojnë herojt e legjendave. Në shpella të tilla ata janë të ngurosur aty dhe kur ka nevoja dheu ata dalin. Edhe në këtë shpellë sot, unë me mikun tim nga Zelanda e Re, të shkojmë të shohojmë një nga herojt tanë, më të mdhej, Gjergj Kastrioti, i cili është këtu, në këtë shpellë. Do t'a fotografojmë, do t'ja u tregojmë ju, edhe ndoshta, për hallet që sot ka vendi, ndoshta ai do të ringjallet. Nëse vendi ka nevojë, nëse vendi nuk ka nevojë, ai e di ai do të riprap këtu në shpellë, gati për një herë tjetër. Kur atë të atharasjat dheu. Këto ishin legendat kur një ishin fëmi, kurse sot, nga fshati Pullumas deri këtu, është bërë një shteg i këndshëm, ku mund të shtektoj çdo kush, prindër me fëmi, të rinj, të moshuar, ky shteg është për të gjithë, për të ardhur deri këtu, për të shijuar një nga monumentet e bukura, të natyrës së Tiranës, në rrëz të këtyre maleve të mrekullueshme të gëlqërorëve Krujdajt. Poshtë pastaj, kemi edhe vjen deri këtu gurgullima e lumit të Erzenit që çan grykën e Skuranës. Mbasi të vizitojmë këtë shpellë, ne do të shkojmë atje poshtë dhe do të futemi në grykën e Skuranës dhe pastaj në ujrat e bukura të Erzenit. You are ready? Yes. Okay.
Let's go. Let's do it. Vantalet e kam thyer. Kam thyer edhe këtu tjetër. E kam thyer vantalet. Edhe këtë. Edhe këtë. Edhe ja ku e kanë. Okay, and after the visit in the cave? It's hard to find words to describe when you go inside and the beautiful sculptures of nature, the stalagmites and stalactites. It's like being inside a church, a cathedral. A cathedral of nature and beautiful natural sculptures. And when you get right inside, you discover Skanderbeg. Yeah, the, you believe this, huh? Yes. You see Skanderbeg there. Yes, yeah. it looked just like in Sheshi Skanderbeg in Tirana with his goat head hat on. And Ilya told me how maybe if Albania needs their hero again to help them, maybe Skanderbeg will come out of the cave. But you have cave like this, right, in your country? Yes, we have many caves in New Zealand, many limestone caves, and many have glowworms in them, which give off tiny little filaments of light. And it's perfect for the visitors. Yes, very beautiful and very popular tourist attraction in New Zealand. Yes. It's okay. Yes, it's good. Well, we've been in the beautiful cave of Filmbus. And now we are down at the level of the river. It looks very inviting after the
scramble straight down through the forest. And then we have a beautiful waterfall behind us, and we will cross over the river and go along by the canal and through the gorge canyon of Skorana. Skorana. Yeah, Skorana, the gorge of Skorana. Grika is Skoranas, Canyon is Skoranas. Edhe kjo është kazani I gjigantëve. Më përpara, ku në tokë jetonin gjigantët, kazanët e tyre kishin në përmade. Edhe të gjitha këto, brima, që ne gjejmë në përmade, për këtë qeror, këto janë fenomenet natyres që formohen nga ujë. Por që mitët, të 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 pash, e gjendët, që të amëturor që janë, enët e gjigante, aty ku ata gatmonin dhe ushqeshin. Beautiful waterfall. Yes, beautiful. E dini se ku është kjo kaskat? Këtu në Tiranë, në grykën e Skuranës, është uji i kanalit të Skuranës që derdhet në Erzenë.